Tokën ti ta harroj për 101 milion vjet se s'mund t'i shem unë shtëpi se do naj 50 metra tokë. Do ecim bazë ligjore. Shiko këtu, nuk do mush më tepër se 30 minuta, do thërras punëtorit, do ta prish komplet ça ke rrëzu atje lart. Një javë më parë ju treguam historinë e 54 vjeçarit Dibran Fatmir Lakushi, i cili në vitin 2004 bleu në zonën e Shkallnurit një sipërfaqe toke 300 metra katror për vlerën 33 milion lekë të vjetra. Pa e menduar se kjo pronë shumë shpejt do të bëhej një mollë sherri mes tij dhe familjes së Muhamet Hersit, zotërisë që ia shiti tokën dhe që sot nuk jeton më. Bisedu me Muhamet Hersin dhe ram dakord, më thotë që prona jote është në këtë vend. Dhe unë atë kohë nuk i hyra me një fjalë as me topograf, as me asnjë gjë. Çështje besimi, shto këtu dhe faktin se përpara Fatmirit aty kishin blerë tokë motra dhe vëllai i tij. Dhe pas këtij investimi, Fatmiri asokohe 32 vjeçar u largua sërish në emigrim. U ktheva nga Kanadaja 2009-ën. Bëj gjithë letrat që të shkoj në komunë për rrethim prone. Mirë po, kur vjen kryetari i komunës bashkë me topografin që të venë piketimet, ishte prona me një fjalë që unë dhe e mersha në këtë pozicion. Vjen topografi, thotë, zotëri, thotë, ti nuk e ke pronën në këtë pozicion, po thotë, ti pronën e ke në këtë pozicion poshtë. Në atë moment që more vesh këtë lajm, kishte ndërtim të Muhametit aty? Po ishte ndërtimi, ishte vazhdu me një fjalë tre kate. E mati topografi, i nxori piketimet e të gjitha dhe aty doli me një fjalë që Muhamet Hersi kishte blloku mu rreth 80 metra. Sipas këtij procesverbali të mbajtur më datë 31 maj 2009, vihet re se nga matjet e topografit në terren ka rezultuar se Muhamet Hersi me ndërtimin që kishte bërë pa leje, kishte zaptuar plot 100 metër katror të tokës që vetë ia kishte shitur Fatmirit. Dhe në atë kohë të kriste lufta aty, po të hinsha unë me një fjalë e lagu nuk e lagu. Po Muhameti që i shkath në atë moment, ai nuk futi djalin që të futet në konflikt me Dibrant, po futi vajzën, atëherë jam drejtu gjykatës. Nuk mora as avokat, unë kisha letrat. Sofie Hersi, goca e Muhamet Hersit, ishte me avokat. Gjyqtari kishte letrat e mia, certifikatën time, po kishte edhe letrat e asaj, që kishte një shtëpi në pronën time. Dhe e pyeti avokatin e zonjës. Ke qenë ke prona që ta shikosh si pronë që ke ardhur të mbrojsh zonjën Sofie Hersi? Ti jo, thotë, s'kam qenë, thotë, po e kam letrat. Letrat i kam në unë, thotë, çohu në kam për jashtë. Gjyqtari i bie çekiçit, kjo shtëpi do prishet, çdo gjë ka mbaruar. Kështu më datë 18 gusht 2010, komuna e Rashbullit njofton zonjën Sofie Hersi që të paraqesë pranë zyrave të INUV dokumentacionin tekniko-ligjor të banesës që disponon. Dhe në mungesë të këtyre dokumenteve, sepse shtëpia ishte ndërtuar pa leje në tokë private, një javë më pas Inspektorati Ndërtimor Urbanistik Vendor e njofton zonjën për të bërë brenda 10 ditëve prishjen vullnetare të vilës trekatëshe. Por ajo gjë nuk ndodhi. Dhe më datë 10 shtator 2010, kryeinspektori firmos urdhrin për prishje të objektit. Kur vajtëm ke kryetari i komunës që të binte fadromat, ai ishte tremb. E kishin kërcënu djali i Muhamet Hersit. Fatmiri thotë, unë nuk mundem me ju fut kësaj çështje, kam fëmijë, kam familje edhe unë nuk do lej familjen time rrugëve për këtë pronë. Unë do e vej një shënim aty që kjo shtëpi nuk ka të drejtë të legalizohet. Bëhet fjalë për këtë dokument të firmosur nga vetë kryetari Hysen Gashi, i cili kishte nxjerrë urdhrin e bllokimit të legalizimit të objektit në fjalë. U lodha nga kjo pronë. Më erdhi shpirti aty ku s'mba më, që të japish lek edhe të futesh edhe në sherr edhe në gjakmarrje, u detyrova unë u largova, ika në Finlandë. Me mendjen e fjetur se shteti nuk do të gabonte sërisht për të legjitimuar veprimet e familjes Hersi. Mirëpo shteti jo vetëm që gaboi, por e thelloi edhe më shumë paligjshmërinë. Duke e pajisur zonjën Sofie Hersi në vitin 2016 me leje legalizimi për objektin tre kate me papafingo dhe firmëtarët e këtij dokumenti ishin përgjegjësi i sektorit të legalizimit në Aluiznin e Durrësit, Mario Semini dhe drejtori Flamur Gjuzi, i cili aktualisht mban postin e drejtorit të Policisë Bashkiake Durrës. Zoti Gjuzi, përshëndetje për ardhjen nga emisioni Piranjat. Patjetër, në 2016 ke qenë drejtori i Aluiznit. Ku dush ti? Okej. Ta mbyllim atë kamën këtu. S'ka po që pastaj nuk ka sens. Si s'ka sens? Po ta di pra si është problemi dhe t'ja përgjigjem. Patjetër, ja ku i kam letra për ditë. Po të futem aty gëzira po të ndihshoj. Kamerë nuk e fikim dot se është emision investigativ, nuk do të. Çfarë lidhje ka? Unë jam dhe për dalë në terren, ta shoh. Atëherë, në 2016 ke qenë drejtor Aluizni po. Dhe ke legalizuar këtë shtëpinë këtu. Tre katëshe me papafingo në tokë të dikujt tjetër. Këtu është konstatimi në 2009 që i ka zënë tokën. Dokumenti i dytë, urdhër nga Hysen Gashi, kryetari i komunës asaj kohe. Lexoje pak urdhrin. Po. Kjo shtëpi nuk duhet legalizohet. 3. Vendimin e INUV-it asokohe për prishje të objektit. Po pra, por është problemi them këto letra janë përcjell tek zyra e Aluiznit para se të legalizojë objektin. Kur një kryetar komune nxjerr një urdhër për moslegalizimin e një objekti, kujt tjetër përveç se palës së interesuar dhe zyrës legalizimit duhet t'ia dërgojë? Edhe sikur mos t'ju vinë letrat fare, po. Një shtëpi që është pa leje, thjesht e legalizoni, nuk bëni asnjë verifikim? Po, ne bëjmë verifikimin po. Objekti i plotëson apo jo kriteret për legalizim. Po objekti për mendimin tim i ka kaluar të gjitha filtrat. Ato filtrat aty dhe po. Është kualifikuar për legalizim. Kaq. Do me thënë, një objekt trekatësh që ndërtohet në tokë të dikujt tjetër, që ka inspektim, vendim për prishje të këtij objekti nga Tani po, Inuvi, to, ne nuk i plotëson kriteret? Në qoftë se ne nuk kemi marrë njoftim nga qytetari apo nga subjektet e tjera që për këtë objekt ka këto që po thoni ju, atëherë ne nuk e legalizojmë. Nëse nuk kemi nga ta dimë, ne nuk shtim Po fare. mirë, më fal. Unë jam Frardi, jam askushi, përpara jush në 2016. Po. Si sigurova unë dokumentet dhe si sigurohet ju që jeni drejtor? Atëherë duhet vinte zotëria për të cilën ankohet. Zotëria, zotëria ishte në emigrim, o bleu tokën e la aty. Po, që Kur çfarë? vjen e gjen trekatëshe, Po ju, shumë mirë, ju do e kompensohet, legalizoni. do kompensohet ai për atë pjesë që ka zënë kjo Nga, zonjë. nga taksat tona. Jo, nga fondi i kthimit të pronarëve. E, Fondi i kthimit të pronarëve si sigurohet? Po tash nuk e di unë se Nga s'jam tash unë po flas për procesin. nga taksat tona. Jo, jo, nga vlera e parcelës zotimore. Paligjshmëria e organeve shtetërore, përveç se cënon të drejtat të individit që i zaptohet prona, cënon dhe të drejtat e taksapaguesve shqiptar, sepse një person që ndërton në mënyrë të paligjshme legalizohet, paguan një shumë në vlerë minimale dhe dëmshpërblimi për tokën e zënë për pronarin që shpronësohet jepet nëpërmjet taksave tona. Kam zbatuar ligjin dhe vetëm ligjin. Vërtet procesi i legalizimit është një proces i pakthyeshëm, por ligji për legalizime ka të përcaktuara dhe rastet kur një ndërtim nuk mund të legalizohet. Ky ndërtim hynte ndër ato që duhet të ishte skualifikuar. Zonja në fjalë e ka kryer paligjshmërinë dhe në kompromis me institucionet, jo vetëm se ka filluar ndërtimin, po se ka mbaruar ndërtimin dhe kanë legalizuar. Kam zbatuar ligjin dhe vetëm ligjin. Ligjin, duke legalizuar një gjë Po, të po, po, paligjshme. po, jo vetëm këtë, po kam legalizuar 30.000 si puna kësaj. Të paligjshme. Jo të paligjshme, kush tha aty që është e paligjshme? Nga e nxjerr ti ti? Po Inuvi, Inuvi që do të prisheni se është e Zotëri, paligjshme. po të them, në qoftë se këto shkresa nuk janë tek zyra e Aluizmit, Aluizmi asaj kohe ka kryer detyrën dhe vetëm detyrën. Nëse këto janë, është tjetër gjë. Sipas logjikës së drejtorit, kushdo që jeton jashtë vendit, blen një tokë dhe e la aty rrezikon që t'i zaptohet sepse nuk ka dërguar shkresa tek Aluizni. Kjo mund të ndodhë vetëm në vendin më të korruptuar të Europës. Sidoqoftë, lidhur me këtë pretendim të zotit Gjuzi, iu drejtuam Agjencisë Shtetërore të Kadastrës për të marrë një datë të saktë të depozitimit të këtyre dokumenteve në zyrën e Aluiznit. Ndërkohë sa i takon shifrës 30.000 legalizime që drejtori e manifeston kaq shumë, ai vetë ka një histori pas së cilës ndoshta nuk do duhet të mbante me kaq krenari pozicionin që mban sot. Sepse më 24 shtator 2019, ndërkohë që zëvendës drejtoreshës së kadastrës së Durrësit, Lusiena Kola iu vunë prangat, zoti Gjuzi u shpall në kërkim, pasi kishte dyshime të forta se në bashkëpunim edhe me zyrtarë të tjerë kishin shpërdoruar detyrën në legalizimin dhe regjistrimin e disa pronave të paluajtshme, kryesisht në Bregdet. Për zëvendës drejtoreshën Lusiena Kola, prokuroria asokohe kërkoi arrest me burg, por gjykata vendosi detyrim paraqitje, ndërsa zoti Gjuzi, i fshehur një zot e di se ku, iu mbush mendja e në mars të vitit 2020, pas 6 muajsh në arrati, vetëdorëzohet në policinë e Durrësit dhe gjykata i cakton masën arrest shtëpie. Pas një procesi të gjatë gjyqësor, në vitin 2024, gjykata e apelit të Durrësit e dënon Flamur Gjuzin me 9 muaj burg për veprën penale shpërdorim detyre dhe ky dënim i konvertohet në një vit shërbim prove. Dhe çfarë ndodh më pas? Në muajin prill 2026, zotit Gjuzi i dhurohet posti i drejtorit të Policisë Bashkiake të Durrësit, në shkelje të plotë të ligjit 89-2022 për Policinë Bashkiake, sepse në pikën D të nenit 12, një nga kriteret për pranimin në Policinë Bashkiake është që personi të mos jetë dënuar me vendim të formës së prerë për kryerjen e ndonjë krimi apo kundravajtje penale. Të gjitha çfarë ju treguam kishin të bënin me rastin e grabitjes së tokës që iu bë Fatmirit, në të cilën është përfshirë me firmën e tij edhe drejtori Gjuzi. Por ajo që do ju tregojmë tani meriton vëmendje maksimale, sepse kemi një drejtor të Policisë Bashkiake i cili pasi është emëruar në shkelje të ligjit, nuk e ka aspak problem të dëmtojë mjedisin në një nga zonat më të bukura në Durrës, sigurisht duke e shkelur ligjin në mënyrë sistematike. Përshëndetje Piranjat, pashë rastin e atij Dibranit në tokën dhe legalizimin që i ka bërë drejtori Flamur Gjuzi. Sot nuk është më te legalizimet, është drejtori i Policisë Bashkiake në Durrës. Ka një tokë afër fshatit Qafzotaj dhe Arapaj, mes dy liqeneve. Merr kamiona me dhe dhe inerte, i merr tek porti i Durrësit dhe i hedh aty për të sheshuar tokën. Mendoj se është e paligjshme, por ai është vetë drejtor. Kush do vijë ta gjobisë? Siç shihet edhe nga këto pamje, kamionët me të tillë logo që hedhin dhera në tokën që nga sa thotë denoncuesi i përket zotit Flamur Gjuzi, janë të njëjtët kamionë që punojnë natë e ditë në portin e Durrësit, aty ku kolegja Matilda Prendi ka zbuluar një tjetër skandal. zhytjen me disa centimetra të godinave që po ndërtohen. Por, siç na ndodh jo rrallë, informacionet tona edhe mund të rrjedhin në favor të shkelësve të ligjit. Ndaj kur mbërrijmë në Xhafzotaj përballemi me një heshtje varri, por shenjat e këtij aktiviteti intensiv dhe me shumë gjasë të paligjshëm janë ende aty. Kemi ardhur për një denoncim tjetër, qytetar duke qenë se jeni drejtor i policisë bashkiake. Po, mbaroi gjithë sot, çka ke me thënë, ha? Patjetër. Po, Kemi po thuaj. denoncime lidhur me zonën e Xhafzotajt. Atëherë kalojmë tek zyra, tani jemi këtu për të kaluar ke zyra e mbyllim këtu. Jo, kamerën nuk, një sekondë, mos e prek kamerën, një sekondë. Edhe kalojmë ke zyra. Kemi denoncime që në zonën e Xhafzotajt. Kalojmë tek zyra, Po pse e prek këtë? Po pse e prek? Pse u bëre agresiv kur përmendë Xhafzotaj? Jo, hajde, Xhafzotaj është zona ime dhe është një nga zonat më të bukura. E njeh mirë domethënë. Po, po, goxha bukur. Drejtori nuk gënjen, siç shihet edhe nga këto pamje të filmuara me dron, peisazhi është vërtet mbresëlënës, por dherat, gurët, betonizimi që po i bëhet pak nga pak, ia prishin bukurinë. Është një lokal atje Wonderful Camping edhe po hedh jo vetëm dhera, inerte, me kamion, ajo pjesë aty është tokë bujqësore. E keni inspektuar gjë atë zonë, di gjë kush e ka, kush nuk e ka? S'kam pas ankesë. Po normal se je ti i zoti i tokës, nga kush do ankohet? E ke gabim. Kush do shkojë t'i vendosë gjoba? Verifikoje. Këtë verifikoj, që s'jeni ju pronari i asaj Wonderful Camping atje që është lokal, lavazh, toka bujqësore. Ka për tjera kështu, të kthej përgjigje zyrtare, në rregull? Ne ishim atje, kemi denoncim nga qytetarët, pyetëm njerëz atje që ai lokal, ajo zonë deri te rezervuari është i juaj. Ke gabim. Po si mund të mohosh një gjë, një gjë që është e jotja? Ke marrë informacionin gabim. Fal, do të bëj një pyetje. Kjo toka këtu që është, është e lokalit, kjo këtu para? Po, gjithë kjo përpara është e lokalit. Pronari që i kësaj tokës e ka edhe po e pullon tash. Këtë pronën ngjitur, di gjë kush e ka? Flamur Gjuzi. Ça është? Duket që ka vazhdu më duket është tani te drejtoria e policisë. E ka pronën vet, po flet edhe poshtë nga rezervuari pa det. Po këtë këtu di gjë kush e ka apo jo? Nuk e shet ky se ky ky blen kush e. Nuk e shet. E di se këtu. Kush është? Dini gjë? Flamur Gjuzi. Flamur Gjuzi ka ftohtë. Ishte drejtori i legalizimit Durrës. Nuk besojmë se dikush tjetër, ndonjë i panjohur, të ketë blerë prona në Xhafzotaj dhe të ketë interes që të përhapë sa më shumë fjalë që këto i paska Flamur Gjuzi. Tash e mira është po ti djali, ta mbyllim me kaq? Po mirë, duke qenë se jeni drejtori i Policisë Bashkiake, a shkojmë bashkë ju me makinën tuaj dhe me grupin tuaj, ne me tonën bëjmë një verifikim atje? Po, shkojmë. Okej, do me. Vazhdoni përpara prisni atje. Dakord, presim aty jashtë. Po. Faleminderit. Ndodhemi jashtë institucionit të Policisë Bashkiake Durrës. Drejtori Flamur Gjuzi na premtoi se do të presim pak minuta dhe së bashku me një grup inspektimi do të shkojmë në Xhafzotaj, në tokën ku hidhen me kamion dhera, mbetje të ngurta, inerte. Presim e të shohim a do të marrë guximin zoti Flamur Gjuzi të shkojmë e të inspektojë apo të gjobisë veten e tij. Zotin Gjuzi e pritëm për më shumë se 30 minuta, ndërkohë që bënte telefonata dhe priste njerëz në zyrën e tij, deri kur shefi i sektorit të territorit na lajmëron se. Tash i thotë vetëm për pjesën pa kamerë, që Okej. thoni që është super. Okej, po ja plotësojmë dëshirën. Fike kamerën. Thash jam në varësi të Bashkisë Durrësit, po do të marr okay me kryetarin e bashkisë për të komunikuar me mediat, po pres të më bësh kërkesën me shkrim dhe do të kthej përgjigje me shkrim brenda ditës së sotme. Do të sjell pastaj grupin, sepse ne presim kemi edhe ngarkesa të tjera sot. Siç të thashë isha për dy gjëra dhe nuk më erdhi mirë që e mohuat pronën tuaj atje, Jo, gjithsesi. po të garantoj se s'ka problem. Ne i kemi të gjitha faktet, pavarësisht se nuk është me letra e juaja, ne e dimë se si funksionon sistemi. Tash si funksionon sistemi? Sistemi funksionon se unë kam vlla, motra, hallë, tezë. Nëse unë shkoj në një lokal, në një tokë shkel dhe atje gjej një roje dhe i them kujt ia është kjo toka. Pse s'më thotë roja është i Aldo filanit, më thotë është i Flamur Gjuzit. Pse thotë është i Flamur Gjuzit, pse thotë komshiu është i Flamur Gjuzit. Në të gjithë gënjejnë, ju. Jo, jo, po të them unë ka letra. Letra mund të ketë, por nga ato letra që mund të na dalë ndonjë teze pensioniste me 2 hektarë tokë dhe ligjërisht jemi ok fare. Qofse ju s'dalloni lokalin tuaj o zoti Flamur. Wonderful Camping. Nuk është i imi ky këtu. Dakord, kush Ke ngatërru komshiun më duket, shiko se ke ngatërru komshiun, unë jam ke lavazhi. Gjithsesi sa asnjë problem mund ta verifikosh. Kur marrim një denoncim, përpiqemi me të gjitha mënyrat që t'i mbledhim dhe t'i verifikojmë faktet. Si në këtë rast, ku zoti Gjuzi thotë unë jam tek lavazhi, ekzaktësisht kjo pjesa këtu që siç shihet nga pamjet është e gjitha bashkë pa ndarje me parkimin, lokalin dhe tokat bujqësore poshtë. Kjo toka këtu që është është e lokalit, kjo këtu para? Po, gjithë kjo përpara është e lokalit. Pronari që i kësaj tokës e ka edhe po e pullon tash. Këtë pronën ngjitur, di gjë kush e ka? Flamur Gjuzi. E ka pronën vet, po flet edhe poshtë nga rezervuari pa det. Nuk e E di se këtu. Flamur Gjuzi ka ftohtë, ishte drejtori i legalizimit Durrës. A. për pak harruam të themi, se biznesi Wonderful Camping, lavazh, lokal, parkim nuk figuron i regjistruar në Qendrën Kombëtare të Biznesit, ndërsa për këtë katastrofë mjedisore që po bëhet në pjesën tjetër, kemi informuar edhe Inspektoratin Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit në pritje të një përgjigje për konstatimet dhe masat që mund të merren. Sa për pronarin me letra si prestanome, kjo i takon organeve ligjzbatuese që ta hetojnë, pasi të tilla veprime quhen as më pak e as më shumë fshehje pasurie e pronarit real. E ai zyrtar që fsheh pasurinë ka brenda edhe korrupsionin, edhe evazionin fiskal, edhe shpërdorimin e detyrës, thënë shkurt, subjekt i SPAK-ut.